143 nxënësit e shkollës më të vjetër në Gjirokastër marrin mësim në kushte absurdi. Shkolla 9 vjeçare Bilal Golemi që mbledh fëmijët e 8 fshatrave edhe në vitin e dytë të saj me banjo të mbyllur. Për shkak të ndotjes, drejtoria e shëndetit u ka vënë kyçin, por pa zgjidhur problemin. Në mes me Bilal Golemi të urës e kardikit, problematik janë banjat, të cilat le të themi janë jashtë çdo standardi, jashtë kushteve higjieno-sanitare, të cilat janë bllokuar dhe duhet të themi që nuk janë bërë investime, le të themi që këto banja të përshtaten në mënyrë bashkëvore për të shërbyer le të themi komunitetit të nxënësve, domethënë që mësojnë aty. Por nuk mbyllet problemi këtu. Dyert dhe bankat janë të shkatruara dhe kushtet e higjienës janë skandaloze. Emergjentja është ajo e funksionimit të tualeteve, të cilat janë nuk i plotësojnë nevojat për numrin e nxënësave që ne kemi, por edhe gjendja e tyre është problematike. Kurse kjo shkollë po braktiset, është nënvjeçarja Ibrahim Kushta në periferi të Vlorës. Rruga e dëmtuar për vite me radhë është bërë shkak që shumë fëmijë të mos e frekuentojnë më atë, kurse shumë të tjerë paraqiten në mësim sipas dëshirës. Nuk mundemi, nuk kalojmë dot në balta, në ujrat. Vim kështu, avash, në për baltë. Së nxënësit na vin ujë dhe ne jemi të detyruar që t'i largojmë në shtëpi. Pasi nuk mund të zhvillojnë dot mësimin. Kemi 50 nxënës që ne janë larguar, vetëm për arsye të infrastrukturës, rruga. Që prej 3 vjetësh fëmijët e kopshtit Beslidhja në Lezhë vazhdojnë të akomodohen në katin e 3 të konviktit të shkollës profesionale. Kopshti ekzistues u shemb që në vend të tij të ndërtohej një tjetër i ri. Atë kohë ministra Lindita Nikolla u premtoi lezhianëve se vuajtja do të zgjaste vetëm një vit, koha sa të ndërtohet godina e re. Për godina është problemi, për godinë. Kërkojmë kopshte normale sikur në Kargen, po jo kështu. Nuk e kuptoj. Oh, e pa pranueshme kret. Mit me plasë mrena. Shkolla dhe kopshte në jo pak qytetet e vëndit janë në kushtet të tila. Shumë investimet të premtuara janë lënë për gjysëm ose nuk janë nisur farë.